Atë vrasi e mori të fik me mjeti dhe një farë Miner Krasniqi. Miner Krasniqi? Po, Miner Krasniqi dhe Refik Thaqi. Këta pra, Udbash? Udbash po. Refik Thaqi që njëkosisht Masanej ka marrë vesh që ishte kryesori për lëndën time. Kryesori për lëndën time. Po. Kryeshefi ishte Selim Brushaj. Ramadan Syla. Ramadan Syla. Pastaj Ramadan Sërmaqaj. Ramadan Sërmaqaj. Po. Pastaj është një farë Sadik Hajrullahu nga komuna e Vetis. Po ai nuk është paraqitë mu. Në fillim edhe mu se kom po ato. A koni i është për fizikisht? I është për ka qedaj. I është për ka qedaj. Ka sil? Po si jo. Njëherë? Jo, njëherë. Po qatër edhe ka shku? Njëherë dhe me grusht edhe ai i ku mu se kom po, se ai sigurisht ka ndjek, tjetër kende ka ndjek. Zdo të që se ka vazhdu me mu e kanë vazhdu këtë tjerë. Pasaj ka vazhdu Sinan Regji, Regjepi Ali Vlasi. Ali Vlasi. Ali Vlasi? Po, Ali Vlasi. Kjo periudhë nga vitet 1960 deri në vitet 80, 1980, kryesisht kjo periudhë, ka qenë një periudhë kur shtetet e perëndimit, shtetet e demokracisë perëndimore nuk ishin të përqendruar shumë te çështja jonë. Ata donin ta ruanin një Jugosllavi të tillë çfarë ka qenë, me 7 republikat dhe 2 njësi të autonoma që ishin Kosova dhe Vojvodina. Këta Jugoslavët, sidomos sërbët, të cilët njihen për telashet e tyre që i kanë sjellë Ballkanit, se ajo atentati mbi Milask ndaj mëkamsit të perëndërisë austro-hungarese që ka qenë përkrase e çështje shqiptare kundër Rusisë. E patën kryer një atentat edhe aty zuni shkasi, edhe shkaqe tjera janë që i din ato historianët dhe filloi lufta e parë botërore. Domethënë sherri i sërve ishte i madh dhe mendoj edhe thash se do të jetë mjaft i madh. Mirë, të se rrethonat kanë ndryshuar. Unë veç desha më undal të fik Mehmeti po, edhe Agim Alidemaj. Mas pari, po, qysh i kam pas trajtimin? Qysh të trajtun herën e parë në 74? Agim Alidema përpiqej me do taktika dëbuta, me ndo një flakaresh, po flakaresh atë ishte në gjohë e thjesht, atë që të shante shumë pesh atë. Provoj disa herë dhe ju dukë që s'pati suksesë. Pastaj, shka lypke? Po, a i kërkon të rolin tonë në grupë, shokët, në cilat vende ke hedhë afishet, kush janë autorët e afisheve, përshka po kërkon një republikë, kure dini se neve asë rahat, asë të gratë tonë, asë puna lini, duke ju ndjekur juve, e ju për shërë keni filluar edhe po lexoni, edhe popullë është si baktia, ju po e mashtroni popullën edhe po e qonin aty ku s'duhet. E tjera, kësa të ngjashme, ka pasë mjaftë. Nuk ishte shumë i vrasht në sielje... Nuk ishte shumë i vrasht, nuk ishte atë vrasi... Në sulmin fizik. Po, atë vrasi e mori të fik me mjeti dhe një farë Miner Krasniqi. Miner Krasniqi? Po, Miner Krasniqi dhe Refik Thaqi. Këta pra, Udbash? Udbash po. Refik Thaqi që njëkosisht Masanej ka marrë vesh që ishte kryesori për lëndën time. Kryesori për lëndën time. Po. Kryeshefi ishte Selim Brushaj. Kryeshef Selim Brushaj. Selim Brushaj me urdhat e ti vepranin, por Selim Brusha nuk ka shpaq pikrisht da i bje një vrasi, se i kishte këta të tjere. Po. Ishin do rrëthona që e nifrim ne edhe jashtë Selim Brushën, po... Qështë një jetë jashtë? Po e nifrim jashtë familjarisht, dhe bëthonë e nifrim, po këto nuk kanë qenë në ato që e indalonin këta në qëllimet e tyre, asese. Si. Po. A e së të ka njovë kushia. Pavarësisht ta ekipos. Po. Dhe... Keni pas lidi familjare me Selim Brushën? U organizuan... Keni pas lidi me familjare me Selim Brushën? Jo, lidhje të një pavet mi për të larta kanë qenë ato lidhje. U organizuan 17 inspektor, 17 udbash.
në Romën 36. Roma ka qenë shumë e vogël, kati i dytë, 17 udbash. I pari ma ka nisë Minir Krasniqi me pyetjen çka doni ju? Për çka ti kërkan në Republikën? Se ke folë gjithkonë, sikur kur hanë buke djathë. Thash po. Thash, kom folë, sepse thash, lufta nacional shqiptare, thash, në ka përfshi edhe neve. Ne i kemi dhonë, thash, kontribut edhe gjak luftës nacional shqiptare, koalicionin antifashist. Pra ndaj, thash, shikoni, thash, ku pi gjithë, thash, i këto, thash, këto dhona, këto shërimi. Shikoni, thash, veprat e konferencës 5 të vendit të lidhjes komunistëve të Jugoslavis, ku me fjalët e Mosha Piadës parashihet krijimi në tarmën. Luftën duhet ta bojnë të përbashkët, Jugoslavia mbretore ka qenë pa drejt ndaj kombëve dhe kombësive, luftën duhet ta bojnë të përbashkët, andaj edhe shqiptarët duhet të na bashkangjiten dhe do të njihet do të krijohet Republika e pavarur e punëtorëve dhe fshatarëve shqiptarë në kuadër të Jugoslavisë. Tha, ku e ke marrë, tha këto, tha, kush ta ka dhonë? Hajde, kalëcëm dhe kush ta ka dhonë? Tha, që ku është biblioteka, se burgu i Gjelanit dhe hetimit kryesin afer bibliotekës. Po. Ka qenë objekt i vjetër. Gjelan tash është, kryesisht është në kuadër teatrit. Po. Gjelani ka një bibliotekë të re, në cilën ka investu BE-ja. Thash, aty është, thash, po ju nuk jeni ata që i lezoni këtë punë. Edhe ka marrë një kom karrike. Kom karrike, katër komshë. Karrike ata të hershme, drunit. Edhe shenjet i kom ende këtu. I kom prerit pe karrike sa të herë. Edhe më ka godit në vendet më të ndishme. Ka fillu nga duart, në gjuj, në kom, këtu më shtëpi trupi për një kohë gjatë. Muniri, kjo, Minir Krasniqi, po edhe të tjere të herë pasër, edhe Sinani, edhe qaj një farë Ramadan Syla, i thoshin Ramadan Gjelekari, nga fshati Gjelekari, Gjelekresht, që këtë. Ramadan? Syla. Ramadan Syla. Po. E përmende, po, do më thonë, deri më tash e përmende Tefikun, po, Agimin, Minirin, po, Refikun, Selimbroshën. Po. Ramadanin? Ramadan Sërmogja është një tjetër. Ramadan, Ramadan Syla. Ramadan Syla. Pastaj Ramadan Sërmogjaj. Ramadan Sërmogjaj. Po. Pastaj është një farë Sadik Hajrullahu nga komuna e Vetis. Po, ai nuk është paraqitë mu. Në fillim edhe mu se këm po ato. A koni i është për fizikisht? I është për ka qenë. I është për ka qenë. Po, si jo. Njëherë? Jo, po njëherë. Po qatër edhe ka shku? Njëherë, me grusht edhe i ku mos e kom po, se aj sigurisht ka ndjek, tjetër kende ka ndjek. Zdo të që se ka vazhdu me muaj, kanë vazhdu këtë tjerë. Pasaj ka vazhdu Sinan Regjepi Ali Vlasi. Ali Vlasi. Ali Vlasi? Po, Ali Vlasi. Ali Vlasi me të taktika pas lodhjesime, gjoja se përpichej të përkujdesej për shëndetin e këshër lajësite, shko diri të toaleti për cilë të to, po më ka provoku, po në fillim u pa që mu më rrëth e gjaku nga njeri gisht i vogur, mas gotiteve me kamën e karikës, 4 qoshesh. Atëhere, kjo ka qenë nata e parë për të dhënë goditje kështu që të mos jetë më ngjedhje, ti pranosh gjërat, ti thu gjërat që... E Ali Vlasi ka sill? Ali Vlasi, dhe ajmë ka sill me flakaresha me dhe, po rolin e torturës e kanë marrë këta tjerë, e kanë marrë Tefik Mehmeti, e kanë marrë Ramadan Syla, Gjelekari, e kanë marrë Minir Krasniqi, e kanë marrë Sinan Regjepi, ma vonë ka arë Daut Morina, Daut Morina, prej Prizrenit. Po, ka masë Daut Morina, se Daut Morina është nga fshati Odanac, që është me komunë të Dardanës, të Kamenicës. Më kanë dërguar në ora 12:30 natës në Prishtinë për të takuar me një shok, Suleiman Çeçalla, në sigurimin shtetor në udhëben e Prishtinës.